Shumë shkolla në territorin e Bashkisë Shkodër rrezikojnë të mos hapen këtë vit shkollor për shkak të amortizimit të godinave. Një fakt të tillë u pranua nga drejtori i shërbimeve sociale në Bashkinë Shkodër, Filip Vila, i cili tha se kjo gjendje është e trashëguar. Situata e tyre shkollave në zonat rurale, në njësitë administrative, të cilat janë pjesë e Bashkisë së Shkodrës, janë situatë shpesh jashtë funksionit, pa çati, pa dyer, pa dritare, dhe këto kanë të gjithë nevojë financimesh. Nëse qeveria qendrore do vazhdojnë që të mos financojë asnjë nga këto shërbime për Bashkinë së Shkodrës, sigurisht që do të jetë një problem i vogël. Ne do kërkojmë donator dhe do tentojmë që të vëmë në funksion caktuar dhe buxhetet e brendshme të Bashkisë së Shkodrës. Vila tha se po ndërhyet në disa shkolla, po ashtu në bashkëpunim me drejtorinë arsimore, po shihet mundësia e mbylljes e disa shkollave që kanë numër të pakët nxënësish. Do të ketë vështirësi, jo pak, ne po ndërhyjmë në shkollat e tilla, pra që në këtë moment po mbyllim shkollën e Prekalit, kemi disa ndërhyje financimit të shkollave të qytetit, njëkohësisht do ndërhyjmë në mënyrë të limituar brenda mundësive financiare dhe për shkollat e tjera. Por sigurisht duhet të rivlerësojmë edhe një herë me kujdes realisht shtrirjen e shkollave, sidomos të zonat malore, pse kemi shkollat të vogla, me pak nxënës dhe me drejtorinë arsimore, kemi rënë dakord që të rivlerësojmë dhe frekuentimin e këtyre shkollave dhe sigurisht do të japim një prioritet shkollave të cilat realisht funksionojnë dhe nuk mund të vazhdojmë të financojmë ose të mbajmë formalisht shkollat të cilat jashtë funksionit dhe nuk funksionojnë realisht në zonat malore. Bashkia Shkodër sërish nuk ka fonde për ndërhyrje në shkolla që ka nevojë për rikonstruksion, gjë kjo që do të vështirësojë së tepër mësimdhënien në disa prej tyre.